Bashkia e Korçës çel sot kalendarin e aktiviteteve për revitalizimin e pazarit të vjetër. Për drejtoren e marrëdhënieve me publikun Larisa Katundi, aktivitetet fillojnë sot me Shën Valentinin, ku do të ketë program të larmishëm, që do të kulmojë në mbrëmje me koncert festiv dedikuar ditës së të dashuruarve. Kemi menduar të fillojmë dhe të çelim sot kalendarin e gjatë të aktiviteteve të larmishme që do ketë gjatë gjithë vitit në pazarin e vjetër të qytetit dhe jo vetëm. Fillojmë sot me festën e të dashuruarve, sikurse e shikoni ka filluar puna për vendosjen e dekorit me tematikën e Shën Valentinit, vendosja e një këndi të veçantë, atje ku do ndodhet dhe pema e dashurisë, që është dhe emërtimi simbolik i këtij aktiviteti, atje ku të gjithë qytetarët dhe të dashuruarit kryesisht do të kenë mundësi që të vendosin mesazhet e tyre për partnerin ose për partneren. Të bëjnë një foto e cila do të jetë imazhi i bukur besoj dhe kujtimi më i bukur i vitit, duke qenë se do bëhet në një ambient sikurse është ai i pazarit të vjetër të Korçës, do të përmbyllet në orën 19 me një koncert festiv me ata të cilët më bukur se ata nuk ka se kusht i këndoj dashuris, Piro Çako, Bledi Polena dhe Lazarela. Nga sot pazari i vjetër do të kthehet në qendrën e aktiviteteve të larmishme që synojnë rivitalizimin e tij dhe promovimin e bizneseve të reja që janë çelur.